pritja. Mik pishta. Vërtet, në çdo pjesë e Prishtinës nuk kemi asnjë problem, vërtet. Të gjithë janë mikprirjes, po, më të them. De vërtet, nuk kemi diçka të them se ishte problem. Jo, vërtet. Dhe gjuar që sonë të ka beer fest, po. Sa, po. Ah, isha, duke i thënë. Për ty, për shtypjet për Prishtinën, si si janë? Unë kam ardhur sot, por... A është hera parë që po vjen Prishtinë? Jo, unë isha në seminari në vitin e kaluar, dhe Prishtina më duket shumë bukur dhe të vërtet një qytet të mrekullueshme. Mua më pëlqen katedrala, shumë, dhe edhe mikpritja është shumë bukur. Dhe mua më pëlqen kafene, nuk e di pse, por... Rinia, po. Po, edhe rinia, janë shumë të shishme. A, kafet pëlqen, se edhe kafenit. Edhe kafene duken shumë interesante. Po. Interjeri është shumë bukur. Ndoshta kur po të vinit në shtator, do të keni edhe më shumë rini kur fillon semestri. Po, edhe tani konvikt është... Izbrazit, po. Nuk ka gjallëni tash, mirë përsi që po e dhëtë profesoresha, është tjetër heshin nëse vjen shtatore më pas, përshkak që në tetorne i filojme dhe ligjeratat. Angela dhe Bora, në momentin nëse për ty qenë ka hera 2, ndërsa për ju është hera e parë sa e dionë që jeni edhe në seminare dhe në Prishtinë, kur ke biseduar në rrethin e gjerë në Serbi që do njësësh për Prishtinë, cilat kanë qenë reagimet ndaj shoqërisë? Në Beograd. Në Beograd, po. Familia nuk ka problem dhe miqët të them, edhe për mua kjo është vështirë, gjë e rëndësishme, por në të vërtet rinia në Beograd janë me, të them, kemi mendimet e hapur dhe hapur edhe nuk kemi problem. Vërtet nuk kisha asë një problem edhe në Beograd. Unë nuk kam problem sepse jam në gjuhë Shqipë, sepse dua edhe kultur edhe gjuhë, dhe nuk kam problem dhe nuk ndije si unë jam në rizik. Ah, ok. Jam sigur. Mendimet nga ju? A ka thonë mështë shkoni në Prishtinë sa atje? Edhe unë kam mbështetje shumë e madhë nga familja, por edhe nga shokët dhe shoqit, dhe si Angela tha, ne të vërtet nuk kemi asin rrezik, asin problem përshka këtë ne studiojmë gjuhën Shqipe, dhe në të vërtet është, mendoj që situata është mirë dhe të rinjtë në Beograd janë, si Angela tha, shumë të kapur. Në tha, ndryshë mendoj nga gjeneratat e vjetra? Po, mendoj që edhe ne të rinjë, mendojmë që ne duke të ndryshojmë diçka dhe të shoqërohemi më shumë. Ndryshimi vjen me vodveç. Po. Ndërko, letë mbesim edhe pak minuta tek seminari, po e shoqë që nuk janë të folë mas keqëti, edhe kjo po më vjen shumë mirë, sidomos janë duke folë një gjutë të rjedhshme në standart. Ajo që po më intereson mu, a duhet ma shumë do shta të jenë seminare, punime seminarike të gjuhës Shqipe, jo veç njëherë në vjetë si që janë tasht, edhe me pas përkrarje edhe ma shumë nga Ministria Arsimit, sepse është mirë që dikush nga jashtë ta di gjuhën Shqipe, pëse jo, se dhe kështu mund të jetë gjuha dhe ambasador në vendet e tjera. Është kogja e seminari gjithmon ka prodhuar ambasador në vendet e ndryshme. Seminari ka prodhuar edhe ata